erdhët në Behind the Music. Vëmbast se ata duken mjaft mirë në sken? Sot do të flasim për Arctic Monkeys, një ndër bendet muzikore të cilët kanë fituar plot 7 Brit Awards. Janë nominuar 3 herë për çmim Grammy. Kanë fituar Mercury Prize me publikimin e albumit debutues. Ata gjithashtu janë cilësuar nga The Rolling Stones Magazine si një ndër bandat më të mira britanike të gjitha kohërave. As pak keq për një grup të cilët janë bërë të njohur përmes internetit. Arctic Monkeys janë një band indie rock të formuar në vitin 2002 në High Green, një periferi të vogël të Sheffield, Angli. Banda përbohet nga krijuesi Alex Turner, vokal, Matt Helders, bateri, Jamie Cooks, kitar dhe Nick O'Malley, bass. Andy Nicholson ka qenë gjithashtu pjesë e grupit, por në vitin 2006, para se Arctic Monkeys të fitonin popularitet, ai u largua nga banda. Në vitin 2003, Arctic Monkeys performonin në disa lokale të vogla të Sheffield, ku dhe filluan të regjistronin demot e para. Singlat e para të grupit fillimisht publikoheshin përmes internetit dhe ishin të disponueshme për të shkarkuar falas në faqen zyrtare të bandës në MySpace. Pas publikimit të singlave të para dhe të performansave të tyre live, Arctic Monkeys fituan një popularitet të konsiderueshëm. Gjatë asaj kohe, banda publikoi singlin e parë të titulluar Fake Tales of San Francisco, i cili erdhi si pjesë e albumit debutues 5 Minutes with the Arctic Monkeys, të publikuar në maj të vitit 2005. Në këtë album bënte pjesë dhe singli From the Ritz to the Rumble. Grupi ka thënë se këngët e tyre të para ishin të disponueshme online dhe çdo kush mund t'i shkarkonte, sepse qëllimi nuk ka qenë të fitojnë para nga muzika, por në këtë mënyrë do të ishte më e lehtë që fansat të dëgjonin muzikën e tyre. Pas publikimit të albumit debutues, Arctic Monkeys dhan koncertin e tyre të parë në Flu Club, një nga klubet më të njohura të muzikës indie në Londër. Brenda 10 minutave u shitën të gjitha biletat. Domino Records ishte nga të parat shtëpitë diskografike të cilët kuptuan mjaft mirë se Arctic Monkeys do të ishin një nga grupet të cilët do të linin gjurmë në skenat muzikore britanike. Në qershor të vitit 2005, banda nënshkroi kontratë me Domino Records, pjesë e së cilës ishin The Kills, Tricky, Twin Sister, Hot Chip dhe shumë artistë të tjerë kryesisht të muzikës indie. Fillimisht, Arctic Monkeys kishin deklaruar se nuk donin të nënshkruanin kontratë me asnjë shtëpi diskografike, sepse kishin arritur gjithçka vetëm me forcat e tyre. Dhe në vendimet që të merrnin nuk do ndërhynte askush përveç pjesëtarëve të grupit. Por shumë e madhe parave nga nënshkrimi i kontratës ishte padyshim një ofertë e parekzistueshme. Në nxatin tashmë e Domino Records, Arctic Monkeys publikuan superhitin I Bet You Look Good on the Dance Floor, i cili u pozicionua në krye të UK Single Chart, duke mposhtur grupin e njohur Sugar Babes dhe Robbie Williams. Pas suksesit të këtij singli, BBC Radio 1, të cilët i kishin mbështetur që prej fillimeve, i cilësuan Arctic Monkeys si ardhmja e muzikës britanike. Të cilësuar tashmë si një band shumë premtuese, ata performuan për herë të parë në festivalin e njohur Reading and the Leeds Festival. Singli i dytë i bandës, When the Sun Goes Down, u publikua më 16 janar të vitit 2006. Po ashtu dhe ky single u pozicionua në vendin e parë të UK Single Chart. Këtyre sukseseve kishte ardhur momenti për hapjen e radhës. Më 23 janar të vitit 2006 publikuan albumin e parë si pjesë tashmë një shtëpie diskografike, Whatever People Say I Am, That's What I'm Not, në të cilin u ripublikuan dy superhitet, When the Sun Goes Down dhe I Bet You Look Good on the Dance Floor.
Vlen të theksohet se Whatever People Say I Am, That's What I'm Not është albumi debutues me shitjet më të shpejta në historinë e muzikës britanike. Vetëm për një javë ka shitur më shumë se 360.000 kopje. Ende këtë rekord të grupit edhe pas 10 vitesh nuk e ka thyer ende askush. Disa muaj më pas, ky album u publikua edhe në SBA, ku dhe atje pati shitje rekord dhe u cilësua gjithashtu si banda indie rock me shitjet më të shumta për albumin debutues. Më 24 prill të vitit 2006 u hodh në treg albumi i dytë i titulluar Who the Fuck Are Arctic Monkeys, i cili përfshinte vetëm 5 singulla. The View from the Afternoon u bë kënga më e njohur e këtij albumi. Shumë pak kohë pas lançimit të albumit të dytë, basisti i grupit Andy Nicholson u largua nga bendi për shkak të numrit të madh të koncerteve brenda një periudhe të shkurtër. Ai u zëvendësua nga basisti aktual Nick O'Mile. Pas largimit të Nicholson, Arctic Monkeys vazhduan me turneun veror në Amerikë. Më gusht të vitit 2007 u publikua singli Live Before the Lights Come On, i cili sipas Alex Turner ishte singli i fundit që ai shkroi para se grupi të bëhej i njohur. Kjo këngë arriti në vendin e 4 të UK Single Chart dhe ishte i vetmi singëll i grupit që nuk kryesoi këtë klasifikim. Më 23 prill të vitit 2007 dhe pas përfundimit të tureve, Arctic Monkeys hodhën në treg albumin e tretë, i titulluar Favorite Worst Nightmare, i cili rezultoi shumë i suksesshëm, duke fituar 2 Brit Awards. Singli debutues i këtij albumi ishte Brainstorm, i cili ishte mjaft ndryshe nga prodhimet e mëparshme të grupit. Për fat të mirë, këto ndryshime u pritën pozitivisht si nga publiku, por dhe nga kritikët. Ky single u cilësua si një këngë shumë dinamike dhe e zhurmshme, e cila u gjit në vendin e dytë të UK Single Chart, klasifikimin më të rëndësishëm britanik. Ndërsa albumi Favorite Worst Nightmare arriti të kryesonte UK Album Chart. Singlat të tjerë nga ky album ishin Fluorescent Adolescent. Teksti i këngës përshkruan një femër të plakur, e cila ëndërron për rinin, ndërkohë që jeta e saj është e lodhshme dhe pa kënaqshme. Ky single ende dhe sot vazhdon të jetë një ndër këngët më të njohura të grupit. The best you ever had is just a memory and those dreams. Teddy Picker ishte singli i radhës nga ky album, i cili për fat të keq nuk rezultoi shumë i suksesshëm për sa i përket klasifikimeve. Teddy Picker, quick enough, can I be quicker? Only thinking he gets him thicker. But you remember, all things are equal. Who'd want to be men of the people? Viti 2007 për Arctic Monkeys u mbyll me pjesëmarrjen e tyre në disa festivale të rëndësishme botërore, si Glastonbury, Austin City Limits Music Festival, Ibiza Rock dhe shumë të tjera. Ata gjithashtu atë vit dolën triumfuesit e Brit Awards, duke rrëmbyer çmimet e bandës më të mirë britanike dhe albumit më të mirë britanik. Gjatë viteve 2007 dhe 2008, vokalisti i grupit, Alex Turner bashkë me muzikantët britanik Miles Kane, James Ford dhe Zach Davis formuan grupin The Last Shadow Puppets. The Last Shadow Puppets gjatë vitit 2008 hodhën në treg albumin e parë i titulluar The Age of Understandment, në të cilin u përfshin singullat The Age of Understandment, Standing Next to Me dhe My Mistake Were Made for You. Pas një pauze të vogël të Alex Turner me Last Shadow Puppets, Arctic Monkeys u rikthye në studio për të krijuar prodhime të reja muzikore. Grupi regjistroi gjithsej 24 këngë. Gjatë vitit 2009, ata nisën turneun e radhës në Zelandën e Re dhe në Australi. Më pas publikuan albumin e katërt, i titulluar Hamburg. Singli debutues i këtij albumi ishte Crying Lightning, me të cilin bënin hapjen e tureve të atij viti. Albumi Hamburg u ngjit në vendin e parë të klasifikimeve, duke te i kaluar çdo pritshmëri. Stili mjaft elokuent i vokalistit Alex Turner, si dhe tekstet e gjetura dhe goditëse u cilësua nga kritikët të jashtëzakonshme. Gjatë muajve më pas u publikuan dhe singullat My Propeller,
Cornerstone dhe Pretty Visitors. And the bicycle wheels all struggle to move round in your muddy mind. Blatantly caked and unwilling to wind. No cooperative time, so we sit on the spring. Në janar të vitit 2009, Arctic Monkeys nisën turneun e parë botëror, Comeback Tour për promovimit e albumit Këtë. Pas turneut, grupi vendosi të bënte një pauzë. Në vitin 2010 u rikthye në studio për të punuar për albumin e 5. Më 6 qershor të vitit 2011, Arctic Monkeys publikuan albumin Suck It and See. Sipas kritikëve, ky album u cilësua si vintage dhe në të njëjtën kohë prodhimi më komercial i grupit. Suck It and See u bë albumi i dytë në karrierën e Arctic Monkeys, i cili kryesoi çdo klasifikim që me debutimin e tij. Para se ky album të hidhej në treg, Arctic Monkeys uploaduan të gjitha këngët e këtij albumi online në internet dhe në bazë të përshtypjeve të fansave do të vendosnin nëse këto këngë do të publikoheshin. Hitet të padiskutueshme nga Suck It and See ishin Don't Sit Down 'Cause I've Moved Your Chair, But just don't sit down 'cause I've moved your chair. Black Trickle, Black treacle, somebody Brick by Brick brick by brick. dhe Hellcat Shalala. Në maj të vitit 2011 nisën turneun Suck It and See Tour dhe performuan si akte kryesore në Viv Festival, Benny Kezim Festival, Superbook, Super Rock dhe Lollapalooza. Arctic Monkeys vazhduan me koncerte deri në korrik të vitit 2012. Më 26 korrik të atij viti, banda publikoi singli Surprise, Are You Mine? I'm a puppet on a string, Tracy Island, time traveling diamond. Në ndryshim me prodhimet e mëparshme muzikore, ky single kishte influenca të shumta nga muzika rock. Morning is too late. She's a Disa muaj më pas, hodhën në treg albumin e 6, AM, i cili shiti më shumë se 157 kopje që në javën e parë të publikimit. Arctic Monkeys hyn në histori si banda e parë e pavarur nga asnjë shtëpi diskografike që kryesoi çdo klasifikim në Britani për 5 javë me radhë. Have you got Albumi AM ishte frymëzuar së tepërmi nga rrymat hard rock, psychedelic rock, blues rock, R&B, soul dhe hip hop, si dhe të influencuar nga artistët Outkast, Alaya dhe Black Sabbath. Si pjesë e këtij albumi ishte edhe super hiti Do I Wanna Know? if this feeling flows both ways? I cili për herë të parë në karrierën 11 vjeçare të grupit arriti të futej në klasifikimin e Billboard Hot 100 dhe gjithashtu nominua për çmim Grammy. Nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day. Më pas erdhën dhe singullat One for the Road, Arabella, Would You Only Call Me When You're High, Snap Out of It dhe I Wanna Be Yours. What's been happening in your... Albumi AM ishte një sukses në karrierën e tyre, jo vetëm për përzierjen e njësoj rrymave muzikore, por edhe sepse u cilësua si albumi më origjinal që kanë publikuar ndonjëherë, si dhe me influenca të shumta nga muzika heavy metal e viteve 70. Stop making the eyes on me, I'll stop making the eyes on you. Më 27 korrik të vitit 2012, Arctic Monkeys performuan këngët I Bet You Look Good on the Dance Floor si dhe super hitin Come Together të legjendarëve dhe Beatles në lojrat olimpike të Londrës. Lights and I fuse my results and I bang, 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 oh. I bet that you look good on the dance floor. I don't know if you're looking. Më 22 maj të vitit 2013 nisën turneun AM Tour. Me përfundimin e këtij turneu, Arctic Monkeys morën një pauzë të gjatë nga muzika. To electro pop like a robot from 1984. From 1984. Në vitin 2016, Alex Turner u rikthye me bandën e tij The Last Shadow Puppets, të cilët pas një shkëputje 6 vjeçare vendosën të sillnin albumin e dytë, i titulluar Everything You've Come to Expect. The Last Shadow Puppets erdhën sërish në vëmendjen e publikut për shkak të singlave Aviation, Everything You've Come to Expect, Miracle, Aligner, This Is What You Wanted dhe Les Cactus. Oh, is this what you wanted? Më 16 dhjetor të vitit 2016, Alex Turner konfirmoi për BBC Radio 1 se Arctic Monkeys janë rikthyer në studio për të punuar për albumin e radhës.
pavarur nga çdo shtëpi diskografike, origjinale në llojin e saj, muzika e Arctic Monkeys ja ka dalë dhe do t'ja dalë gjithmonë të na rrëmbejë zemrën.